Moshkonjat po kthehen në mangë. Kjo është bima e balkonit që do t'ju shpëtoj prej tyre. Ato janë ndoshta insektet më të bezdisshme të verës. Bëjnë bujë, të lënë shenja të këqija dhe të bëjnë të rimendosh nëse do të hash ëmbëlsirë apo jo. Thonë se moshkonjat shkojnë tek njerëzit me gjak të ëmbël dhe kjo është absolutisht e vërtetë. Moshkonjat kanë një nuhatje shumë të fortë dhe prenë zgjedhin në bazë të djersës së saj. Nga djersa mund të dallojë nëse je gjak i ëmbël apo jo. Ju lehtë mund t'i largoni moshkonjat nga shtëpia juaj në mënyrë natyrale pasi mjetet kundër insekteve të gatshme në treg përmbajnë një toksin të quajtur det që është shumë e dëmshme për shëndetin e njerëzit. Një mënyrë e tillë është rritja e bimëve kundër insekteve. Ka disa bimë që i largojnë moshkonjat me erën e tyre të fortë. Disa prej tyre janë balsamin e nexhiku dhe livanda. Vendosni disa vazo me këto bimë në kopshtin tuaj apo terracën tuaj dhe hiqni qafe moshkonjat e bezdisshme.